apostulli i ditës, sa do të dëshiroja që ju dëroni të pak marzi me mua, po në fakt, ju mu dëroni, jam gjeloz për ju në gjelozin e përëndis, sepse ju fejova me një burë që t'ju nëzjerë para krishtit, si vigjeresht të dlirë, po druaj, sa shu si gjarë për i gënjohë evën me dinakrin e ti, kështu dhe mëndja juaj të mos prishet, duke u shmangu nga thjeshtia ndaj krishtit, sepse, po të vinde dikush dhe t'ju predikonte një jesu tjetër që ne nuk e kemi predikuar, ose po të merë një frim tjetër që nuk e keni marë, ose një unë gjithë tjetër që nuk e keni pranuar, do t'a adoronit fort mirë. Unë mendoj se nuk kam qenë as pak më poshtë nga posur në të shuar, dhe me gjithë se jam i thjesht në të folur, nuk jam i tilë në dituri, madje me të gjitha mënyrat dhe të gjitha gjerat ju a kemi treguar. Komenti a posurit. Të dëruar dëgjues, të radio të ngjallja dhe miqtë e ungjillit, sot lexojmë nga letra e apostull Pavli drejtuar Korintasve, letra e dytë, kapitulli 11, vargu 1 deri në vargun 6. Vargu 1 thot, "O sa do të dëshiroj që ju të dëroni pak marrzim me mua, po në fakt ju më dëroni." Pra, ishte krijuar një situatë e vështirë në Korint, basike sa apostull Pavli, sepse kishin ardhur apostuj të rrem, të cilët i joshnin besimtarët e Korintit me fjalë dhe me gjoja dije më të larta, se që ju kishtë mësuar apostol Pavli. Atere, kur apostulli e mëson të, a i shkruan të letër dhe në këto vargje, a i nga të së është i detyruar të ushtroj presion dhe i autoritetit të ti për të lavdruar vetën dhe për të krasuar vetën e ti me ata që janë duke u përpjekur për të joshur besimtarët e korintit. Pa tjetë që apostulli nuk e përqen këtë, a i as një nuk e kam burur vetën e ti, a i gjithmon e përull vetën e ti dhe vetë emri Pavel do të thotë i vogël, sepse ai thoshte un jam më i vogli i apostujve. Por në këtë situatë të krijuar, apostulli e shikonte se ishte e domosdoshme që ai tregonte dinjitetin dhe nderin që kishte përpara Krishtit si një apostull i dërguar nga vet Krishti. Vargu 2 thot, jam gjelos për ju me gjelozin e përëndis, sepse ju fejova me një burë që të nëzjerë para Krisht si vje të dhirë. të lirë. Apostulli vazhdojnë të përdojnë një imajh zakoneve martesore judaike dhe ai nuk është duke na dhën thjesht idenë e martesë një buri me grua ose dhëndri me nusën, por i referohet të dhjatës vjetër ku Izraeli shikoi si nusja e Zotit. Dhe ja çfarë thot profeti Isaia, sepse krijuesi yt është dhëndri yt ose vazhdon. Prandaj ashtu si martuari gëzohet me nusën, kështu Perëndia do të gëzohet për ty. Dhe apostulli Pavli e përdor këtë metaforë, për të treguar se edhe ai i kishte bashkuar besimtarët e Korintit me Krishtin, siç bashkohet nusja me dhëndrin. Prandaj dhe Krishti quhet edhe dhëndri. Dhe besimtari ë quhet nusja dhe këtu kemi një marrëdhënie shpirtërore unike. Në martesën judaike kishte dy njerëz që ishin njëri miku dhëndrit dhe tjetri mik ose që përfaqësonte nusën. Ata kishin shumë detyra. Ata vepronin si koordinator midis disdëndri dhe nusës, ata u shpinin ftesat të ftuarve, por ata kishin një përgjësit veçant atë të garantimit të vigjërisë së nusës. Ky ishte edhe roli i apostull Pavlit. Në martesën që ai kishte bërë të Korintasve me Krishtin, ai ishte miku i dhëndrit, pra miku i Krishtit, dhe ishte përgjësia e tij të garantonte virgjërinë shpirtërore të uh, Korintasve. Pra, që ata nuk ishin mashtruar ose nuk ishin në kurvëri me e, besimet dhe me mësimet që nuk vinin nga apostulli, pra nga vetë Krishti. Dhe në vargun 3 na thuhet, por druaj sa ashtu si gjar për gënjeu evën me dinakrin e kështu edhe mendja juaj të mos prishet duke u shmangur nga thirrësia ndaj Krishtit. Apostulli Pavli tani është duke përdorur një legjendë judaike që qarkullon të në atë kohë, se në kopshin e denit, satanaj e kishte joshur evën dhe se kaini ishte fëmija e tyre i përbashkët. Pa, pa tjeder, kjo nuk ka një uh, vërtetësi nga shkrimi shenë, por apostulli e përdor këtë për të reguar se edhe korintasit ishin tashmë të mashtruar nga djali që ishte tek këta apostulli të rem dhe po kurveronin pra ata po e trahtonin krishtin, dhe po bashkoheshin me djallin pra me mësimin heretik. Dhe vargu 4 thotë, sepse po të vinte dikush dhe t'ju predikonte një Isu tjetër që ne nuk e kemi predikuar ose po të merrni një frym tjetër që ne nuk e kemi marr ose një ungjill tjetër që nuk e keni pranuar, do ta adhuroni fort mirë. Është e qartë se në Korint kishte edhe njerëz që predikonin versionet e tyre të krishterimit, dhe këta ishin apostujt e rem, dhe pa tjetër që këta e konsitorin vetër e tyre si njërë shumë të veçantë, si super apostuj. Në mënyrë i në Pavli thotë se Korintasit u avini veshën a në mënyrë të shkërqyërë, nëse ata i kushtoni vëmëndje këtyre dhoj apostujve, pa tjetër që duhet i kushtoni vëmëndjen e dur dhe apostu Pavlit, sepse ishte apostu Pavli, a i kishte mësuar në krishtin, ose i kishte lindur në krishtin, dhe si dëgjom mësipër i kishte martuar me Krishtin, pra në martesë është shpirtërore. Vargu 5 na thot, unë mendoj se nuk kam qenë as pak më poshtë nga apostullët më të shquar. Arsyeja pse ata duhet ta pranonin Pavlin ishte se ai nuk ishte më poshtë se apostullët e tjerë dhe kur flasim apostullët e shquar, kemi parasysh apostull Petrun, Jakobin, Joanin, Andrean, pra ata që ishin të parëthirur dhe të gjitha apostullët që ishin përndar në gjithë anët e botës. Edhe aposu Pavli, pavarësisht se nuk ishte bashkë me grupin e partë të aposve, por edhe i ishte i barabartë me aposve, sepse u thirë drejtë për drejtë nga krishti, madje, aposu Pavli punoj më shumë se gjitha aposu e tjerë, dhe për shkak të punës ti, a i underua nga kisha si kryë aposu bashkë me aposu Petro. Dhe bargu gjasht në thotë, dhe me gjithë se jam i thjesht në të forën, nuk jam i tijë në dituri, madje me të gjitha mënyrat dhe me të gjitha gjerat ju jo a kemi treguar. Apostu Pavli tregon se ai fliste thjesht, por kjo nuk do thotë se ishte i paditur. Ai përpiqej të u fliste thjesht besimtarëve që ata të kuptonin lajmin e mirë sa më thjesht. Por dituria e Apostu Pavlit ishte shumë e madhe dhe këtë e tregojnë edhe letrat e tij. Madje Apostu Petro thotë Sikur se ju ka shkruar dhe vëllai i dashur Pavël, sipas diturisë që ju dha, A ashtu bën ai në të gjitha letërat e tij ku flet për këto gjëra. Në to ka disa gjëra të vështira për të kuptuar, të cilat të paditurit dhe të paqëndrushmit i shtrembërojnë sikurse bëjnë me shkrimet e tjera për humbjen e tyre. Pra apostulli është duke thënë se këta mashtrues dhe apostulli arrogant mund të jenë oratorë shumë më të mirë se ai. Ata mund të jenë profesionalistë dhe ai është një amator i thjesht i fjalës. Por kjo nuk do të thot se ata janë të vërtet, sepse fakti që ndronë se sa do i pa kualifikura që a i mund të ishte nga ana oratorike, a i di shumis të qfar flet dhe qfar po thotë. Pra ndaj, aposulli kërkon t'i i tregoj korintasve që ata të kenë kujdes që mos të rriqen nga elekuenca e predikuzve të rem, por të pranojnë të vërtetën ashtu thjesht edhe drejtë, si që a tha vet apostull Pavl. Pra nda edhe në të dashur më krishtin, duhet bëjmë kujdes, sepse mund në ndolli që dikush mund në afrojnë me një oratorit vetë qanë, duke në cituar pjesë të shkrimit të shenjtë, dhe të në sugjesionoj dhe të në mashtroj. Pra, ne nuk duhet të rikemi nga oratoria e jashme dhe boshe, por neve duhet të pranojmë mësimin e vërtetë që do të nga Zoti dhe nga apostujt në mënyrë të thjesht të kuptueshme, ë, dhe të plot dhe ky mësim gjendet në kishën tonë ortodokse. Dëgjuat komentin e letrës së dytë të apostull Pavlit drejtuar Korintas.